A e keni parë këtë kombinim me fustan e çizme të Lule Mustafës? Në videoklipin e këngës së fundit të këngëtares Lule Mustafa, ajo shfaqet me një stil pak më ndryshe. Ajo ka guxuar duke veshur një fustan të gjerë të kombinuar me çizme të gjata metalike. Në të vërtetë, kjo nuk është hera e parë që këngëtarja Lule Mustafa eksperimenton me stilin e saj. Disa herë është thënë se Lulja duket pak më ndryshe në përditshmëri. Është më moderne dhe larg Lule Mustafës që e shohim në televizion e paraqitje skenike. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.